Ju përshëndesim së bashku me edicionin informativ të orës 10 këtu në Ora News. Kryeministri Edi Rama nisot turin balkanik të takimeve në kuadër të përgatitjeve për samitin e procesit të Berlinit që do të mbahet në vjesht në Tiran. Për agendën, por edhe për lëvizje të kreut qeverisë shqiptare që i ka dërguar të miratuara Kosovës, 13 marveshje që do të nënshkrueshin në mbledhjen e përbashkët të dy qeverive. Kam në lidhje gazetarin Isa Myzyraj. Isa, të përshëndes, çfarë ka bërë kreu i qeverisë për të bindur Albin Kurtin për një takim të refuzuar kokë më kokë? Të përshëndes, Anila, dhe unë, atëherë kryeministri Edi Rama ka bërë edhe lëvizin e tij të fundit pakor për para planifikimit të takimit me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, një ditë pasi Kurti e ka refuzuar Ramën në takim duke thonë që nuk takoj nëse nuk bëhet mbledhja e qeverisë për të nënshkruar 13 marrëveshjet që kanë mbetë pezull. Kryeministri Edi Rama ka gjetur një tjetër rrugë për t'i thonë Albin Kurtit që të takohen. Rama ka firmosur 13 marrëveshjet për katse pram bashkë me anëtarët e tjerë të qeverisë dhe e ka dërguar këto marrëveshje në Ministrinë e Jashtme të Kosovës në mënyrë që për t'i thënë Albin Kurtit, marrëveshjet nga ana jonë janë firmosur, tani është rradha jote për t'i firmosur. E kryeministri Rama shpreson që ditën e sotme pasdite të takoj Albin Kurtin dhe edhe në agjendën e planifikuar dhe të shpërndar për media, kryeministri takimi me kryeministrin Albin Kurti është planifikuar, por krahasorës ka shkruajtur në pritje të konfirmimit. Kujtojmë, Anila, se një ditë më parë, kryeministri i Kosovës Albin Kurti në një konferencë për shtyp duke ju përgjigjur edhe interesit të mediave atje, ka thënë që ka pasur një ftesë për takim nga kryeministri Rama ditën e sotme në Prishtinë, por që Kurti nuk e ka pranuar me arsyetimin se e duhet të mbahet një herë mbledhja e qeverisë dhe më pas të takohen në ball për ball. Kujtojmë, Anila, se ditën e sotme kryeministri Edi Rama e ka nisur turin e tij ballkanik, ku në orën 11 ai pritet që të takohet me kryeministrin e Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski, ndërsa në orën 12 është planifikuar edhe një konferencë për media e kryeministrit Rama me të parin e qeverisë së Maqedonisë së Veriut zotin Kovacevski. Ndërkohë në orën pas drekës së punës me delegacionin e Maqedonisë së Veriut, kryeministri Rama do të udhëtoj drejt Republikës së Kosovës, ku në orën 16 është planifikuar dhe është konfirmuar tani më një takim me presidentin e Republikës së Kosovës zonin Vjosa Osmani. Ndërkohë një orë më vonë, pikërisht në orën 17:15 minuta, kryeministri Rama do të takoj tani më të konfirmuar kryetarin e parlamentit të Kosovës, zotin Gdau Konjuska, i cili vjen nga partia e zotit Kurti, pra zotit Konjuska është numri 2 në parti në vetë vendosje, ndërkohë që takimin me zotin Kurti, Rama i ka ende në pritje, pra nuk ka caktuar një orar. Ndërkohë, ditën e nesme Rama do të ketë një tjetër agjend mjaftë të ngjeshur në tre vende të Ballkanit Perëndimor. Përkatësisht mëngjesin do ta filloj në Bosnjë dhe Hercegovinë, ku në orën 10:55 minuta do të takoj kryetarin e Këshillit të Ministrave të Republikës së Bosnjës dhe Hercegovinës, zonjen Borjana Kristo. Ndërkohë, në orën 11:40 minuta është parashikuar një konferencë për media mes Ramës dhe zonjës Kristo. Ndërkohë, pas këtij takimi, zoti Rama do të udhëtojë drejt Malit të Zi, ku do të takojë zotin Dritan Abazović, kryeministrin e Republikës së Malit të Zi, rreth orës 2. Ndërkohë, në orën 3:40 minuta është parashikuar një konferencë për media me zotin Rama dhe zotin Abazović. Në Malin e Zi, kryeministri Rama do të takojë edhe presidentin e ri të Malit të Zi, zotin Jakov Milatović. Është takimi i parë në fakt që bëhet mes Ramës dhe zotit Milatović pas zgjedhjes së tij si presidenti i Republikës së Malit të Zi. Ndërkohë, një takim i rëndësishëm duhet thënë do të ndodhë në orën 19:30 minuta pikërisht në Beograd ditën e nesërme, ku Rama do të takojë presidentin Aleksandar Vučić. Ndërkohë, në orën 8 në darkë është parashikuar një konferencë mes Ramës dhe zotit Vučić. Anila, zoti Rama do të zhvilloj këtë tur balkanik për të folur për një sër temash në fakt që janë sa interesante aq edhe të rëndësishme për rajonin. Kujtojmë se në muajin tetor në Shqipëri, në Tirana, do të jetë mikpritse e samitit të Berlinit, një samit mjaft i rëndësishëm, ndërkohë që zoti Rama do të diskutoj për përgatitjet e këtij samitit me të gjithë fëmijët tanë dhe liderët e rajonit. Në Kosovë dhe në Serbi, kryeministri Rama pritet që të diskutoj për krizën mes të dy vendeve, tensionet që kanë ndodhur në veri dhe tani më kanë hyrë në javën e 7 të tyre, ndërkohë që presidentit Aleksandar Vučić, Rama pritet t'i njoftoj drejt për drejt tani më
edhe përfundimin e Ballkanit të hapur, pasi sipas Ramës e ka kryer misionin. Kujtojmë se te këto dy pika, te kjo pika e fundit, saktësisht kryeministri Rama dhe presidenti Vučić kanë një përplasje idesh, pasi Rama ka deklaruar fundin e Ballkanit të hapur, ndërkohë që presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha para pak ditësh për një media në Serbi se Ballkani i hapur vazhdon dhe nuk ka asnjë arsye që ai të ndërpritet. Gjëja ajo që është e rëndësishme është nëse kryeministri Kurti ditën e sotme pasdite do të pranoj që të takoj kryeministrin Edi Rama, pasi Rama mban shpresë deri në minutat e fundit që Albin Kurti të pranoj takimin me kryeministrin Rama, ku Rama pritet që t'i kërkoj si ati, por si presidentes Osmanit, zotit Konjusa, por edhe Aleksandar Vučić që ta pranojnë planin franco-german për uljen e tensioneve dhe normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, të cilët kanë hyrë këto kohë në një pikë kulminante të tyre me tensione, me deklarata mjaft të ashpra. Kujtojmë se përfaqësuesit e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës janë duke bërë përpjekje që palët të ulen dhe të nënshkruajnë marrëveshjet e mbetura pezull dhe situata të shkojë drejt një normalizimi. Gjithsesi, në orët në vijim ne duhet të ne kemi kontaktuar në fakt me qeverinë e Kosovës, para pak minutash janë drejtuar zyrtarisht e zëdhënësit të qeverisë të Kosovës në lidhje me takimin e Kurtit me zotin Rama, por ende nuk kemi marrë një përgjigje pasi edhe koha është mjaft e shkurtër. Pra qeveria e Kosovës sapo është njoftuar që Rama i ka dërguar marrëveshjet e firmosura dhe pritet që të vendoset në ditë në orët në vim se çfarë do të bëjë zoti Kurti, a do ta pranojë apo jo takimin me zotin Rama. Anila? Po, mbetet për të parë në fakt, isa kujtojmë që edhe kjo kërkesë vjen edhe pas një mbledhje të përbashkët mes dy qeverive e cila u anulua le të themi papritur dhe kishte edhe eksponent nga opozita në Kosovë që kërkuan që Kurti ta pranojë me patjetër këtë takim pasi situata mund të jetë shumë problematike më tej. Po, në fakt, Anila, opozita në Kosovë prej ditësh është duke bërë thirrje jo vetëm që Kurti të takohet me Ramën, por opozita atje është duke bërë thirrje për rrëzimin e kryeministrit Albin Kurti nga pushteti. Kujtojmë se partia kryesore e opozitës në Kosovë, Lidhja Demokratike e Kosovës, ka nisur një tur takimi me kryetari i saj, zoti Lumir Abdigjiku, ka paraqitur një platformë për një Kosovë pa Albin Kurti në Quanaj, sepse ato thonë që Albin Kurti është duke cënuar marrëdhëniet e Kosovës me faktorin ndërkombëtar. Kujtojmë se pak ditë më parë Bashkimi Evropian ka vendosur sankcione ndaj Kosovës, duke ndërprerë vizitat e nivelit të lartë, por edhe financimet monetare për Republikën e Kosovës, pikërisht për shkak të Albin Kurtit, i cili ende nuk ka pranuar kushtet e Bashkimit Evropian për të tensionuar situatën e veri të Kosovës. Albin Kurti nga ana tjetër thotë që faji nuk është i tij, por faji është i palës tjetër, pikërisht i Serbisë, pasi sipas Kurtit Aleksandar Vučić nuk e ka zbatuar marrëveshjen e Ohrit. Dhe pikërisht për këtë pikë kryeministri Rama ka ndërhyrë disa javë më parë, duke paraqitur një plan për asociacionin e komunave me shumicë serbe në Kosovë, duke thënë se ky është një plan i hartuar nga ekspertë në nivelit të lartë të Bashkimit Evropian për Shteteve të Bashkuara të Amerikës. E tensionet u thye në te tensionet arritën kulmin në fakt me datën 13 qershor, Anila, një ditë para se në Gjakov të mbahej mbledhja mes dy qeverive e Kosovës dhe e Shqipërisë, ku kryeministri Rama në një konferencë të jashtëzakonshme njoftoi anulimin e marrëveshjes, anulimin e takimit mes dy qeverive. Përgatitjet ishin bërë të gjitha nga pala e Kosovës, ndërsa Kurti sigurisht u ndiej i zhgënjur nga ky njoftim i Ramës, pasi Rama i kishte kërkuar një takim tet-a-tet, si më thon zotit Kurti, por Kurti nuk pranoi, pasi tha ne duhet të takohemi të dy qeverit për të nënshkruar 13 marrëveshjet që do të jenë në favor të popullit. Prej atij momenti duket se situata mes marrëdhëniet mes Ramës dhe Kurtit janë thyer dhe janë tensionuar mjaft, ndërkohë që tani më zoti Kurti nuk pranon ftesën e Ramës për një takim në Prishtinë, nëse nuk bëhen mbledhjet e dy qeverive për të firmosur 13 marrëveshjeve. Lëvizja e fundit e zotit Rama, për hir të së vërtetës nga ana diplomatike, është interesante, pasi zoti Rama i ka firmosur, ja ka dhënë ministrave të tij 13 marrëveshjet, i kanë firmosur dhe i kanë dërguar në Ministrinë e Jashtme të Kosovës. Tani më është në dorën e Albin Kurtit nëse do ta pranoj ose jo këtë mënyrë komunikimi. Pra Rama nuk ka pranuar që takohen dy qeverit, por ka thënë që unë po nënshkruaj 13 marrëveshjet, nënshkruaj dhe ti dhe hajde të takohemi. Nuk dihet cila do të jetë çasja e Albin Kurtit ndaj këtij veprimi të zotit Rama, por ajo që është e sigurt deri në këto momente është që zoti Rama do të takohet sot pasdite në Prishtinë
me dy aleatët më të rëndësishëm të Albin Kurtit, Vjosa Asmani, i cila mban pozitën e presidentit të Republikës së Kosovës, dhe Glaukon Jufsa, i cili është kryetari i kuvendit të Kosovës. Anila? E qartë, i sa i përket turit ballkanik të Edi Ramës sot dhe nesër në këto dy data ku do ketë takimet më të rëndësishme me kryerët e shteteve atje, ndryshojnë pak temë. Kuvendi mblidhet sot në seancë plenare, kush janë pikat rendin e ditës që mund të shkaktojnë edhe debate. Po, në fakt, sot është planifikuar që në orën 10 të nisë seanca e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, ku në rend ditën ndër të tjera është raporti i veprimtarisë së Bankës së Shqipërisë, ku do të jetë guvernatori i Bankës së Shqipërisë zoti Gen Seko për të paraqitur raportin e Bankës së Shqipërisë për vitin 2020. Do të jetë një pikë mjaft interesante në këtë raport, pasi deputetët e opozitës pritet që t'i bëjnë pyetje zotit Seko në lidhje me inflacionin e lartë që ka pësuar Shqipëria në vitin 2020, rritjen e çmimeve te mase, por edhe zhvlerësimin e euros dhe forcimin e lekut. Do t'jenë këto tema mjaft interesante, ndërkohë që ka edhe një raport tjetër për shoqërinë civile do të jetë, dhe do të jetë gjithashtu edhe raporti për radio-televizionin shqiptar, por edhe raporti Amas. Një pik tjetër që pritet që të nxisë debat është edhe një projekt ligj, disa ndryshime në ligjin për ratifikimin e marrëveshjes me arbitrazhin mes Republikës së Shqipërisë dhe institucioneve ndërkombëtare. Zoti Rama pak javë më parë ka thonë që Shqipëria do ta shikojë mundësinë për dalje nga arbitrazhi, por deri në këto momente, sipas gjykatës ndërkombëtare, Shqipëria ende nuk ka paraqitur një kërkesë për t'u larguar nga gjykata arbitrazhi. Pra këto janë burime nga gjykata ndërkombëtare. Zoti Rama dhe qeveria shqiptare nuk ka paraqitur një kërkesë, pasi procedura është që shteti i cili dëshiron që të dalë nga marrëveshja e paraqet një kërkesë dhe brenda 6 muajsh kjo kërkesë mund të pranohet. Zoti Rama ka bërë këto deklarata në fakt pasi Shqipëria ka humbur një sër gjyqesh në arbitrazhin ndërkombëtar që i kanë shkaktuar buxhetit të shtetit dëm prej miliona eurosh, ku më i rëndi është sigurisht ai i investitorit italian Francesco Begeti, i cili ka fituar gjyqin me Shqipërinë në të gjitha shkallët e gjykimit ndërkombëtar, ndërsa Rama ka insistuar në vazhdimësi se Begeti nuk do të marrë asnjë cent nga buxheti i shtetit të Shqipërisë. Isa, të falenderoj shumë për raportimin, do mbetemi në kontakt për detajet të tjera nga zhvillimet e ditës së sotme. Faleminderit.